Edi Subi, Eliona, Andreea, Cristian. Ai dip se jeni aty gjithbash. Jo, nuk e dim, se po ta dinim do ishim me një kështu. Po, po. Do bëni mësim sot. Nuk ka marr malli mësim, po, na ka marr malli për mësim. Të të thënë të drejtë, na ka marr malli për mësim. Jo. Bëni një klasë, bëni një klasë, bëni mësim. Ua, sa na ka marr malli për mësim, sa na ka marr. Ku do ulen? Ma jep të fletorën blu? A, blu në dua për vete. Ora, kishim letëzim jashtë klasën e, apo? Jo, keni provim, sa da? Mojme në fare. Keni provim. Që si është kjo? Që si gjelë dhe? Shiko, një këshill vetëm, ndro dorë sot. Okej, okay. Letë vazhdojmë misionin. Profesor si jeni, mi? Do ja bësh prapë pastaj. Ha me lepushurusi prej lepushurusi presorit. Lepushurusi? Jo, ja. Ku je lepushurusi presorit? Si e presor? Ku je lepushurusi presorit? Presor më gjes. Ku je lepushurusi presorit? Ku je lepushurusi presorit? Aha. Tu je zogu presori. Le, varet, s'ka. Çake, Tobi, se qesh? Çake. Hajde, hajde me presorin. Hajde. Presor në base po qan. Mi stil që ka të fletat e provime, ke bëri, ke... Po, i kam fjuar? Ku janë, mi tregoshi? Ja, i kam aty. Ti marrë. Qetësi. Pas kemi provim. Po, kemi provim, pas kemi provim. Këmë mësoj, këmë mësoj. Ti dhashti fotokopio shto cubi? Po. Qetësi more, oh. Ti dhashti fotokopio shto cubi? Po. Që me këtë rast të shikoj edhe këto pyetjet, se i kështë gjithë natën. I pash të gjitha presor, po. Në qikë, të lutem bëjtë gjitha për djetë, se i dhash fjallin mamas tënde dje gjithë natën i do dalë që me djeta. Mirë, presor. E kupton? Më sa të lutem, sa gjithë sakrificë po bëjmë, ma shpërblej, thash mirë. Nuk do të zhgënje, i presor. Lutem, mos më zhgënje. Mos zhgënje, mos idh poshtë djersën e mamit rast pas. Në rregull. Mirë. O, Cubi. Shhh. A, do më ndimosh të më bëjtë qikëtë më? O, Cubi, Cubi. Falë. Stilolapsat, ku si shpërndan? Unë. Qo mjef që stilolapsat? Pa tjerë. E gjoma, provimin, provimin do e bëni të gjithë me një boj stilolapsat. Tu, tu më ndje ku flasur. Mos shifat të kur flasur. Provimin do e bëni të gjithë me i boj stilolapsi, mjef stilolapsat të sori. E, ullu të shashmë, në arina mbraba. Do më ndimosh të më qëmande? Urdhro stilolapsin. Parimderit. Urdhro stilolapsin. Parimderit. Sa, janë të mamë, urdhro stilolapsin. Urdhro stilolapsin. Falemderit. Eliona. Pa. Urdhro stilolapsin e presori. Andrea. Andrea. Urdhro stilolapsin. Kapën, në mrapë. Kapën shpetë, hem. Urdhën provimin. E gjeta, përse. E gjete? Ti që cubi do në ndimosh një mua, a? Shmande, do të ndimoj. Ta si? Po. E, ju lutem i për provime. Provimi ka 14 pyetje. Po. Me shtjellim të gjatë. Dhe zgjatë plot 4 minuta. Gati, 1, 2, 3, fillo! Stop, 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 stop
A më mërdet. A mund da shpjegosh dhe njerë, profesor, sepse nuk e kuptuam, sepse nuk e kuptuam. Edhe njerë, provimi ka 14 pyetje dhe zgjat 4 minuta. Qfar? What the fuck did you understand? Oh. Po, është shumë pak kohë për gjithë ato pyetje, profesor. Ti duhet pak ty? Unë nuk do të jesh, ama se nuk gjojmë, ej, mos bëhet për çdo gjë se kam ina. Tashi, profesor, më fal. Urdhro. Sa zgjat provimi? Urdhro. Ky provimi sotëm, sa zgjat? Urdhro. Po pyesja për provimin, sa është zgjatja? Po pyetë një se dëgjova. Profesor, sa zgjat provimin sotëm? Dila ti. A dëgjove sa më ia shpjegova dedës? Më pyetë një herë. Po se do mbiesh mua, do mbiesh mua. Më pyetë një herë, mor burr, pyetë një herë, mor burr. Sa zgjat provimin sotëm, profesor? Ah. Ka 14 pyetje, zgjat 4 minuta. Faleminderit. Lere mundi. O profesor, marrni kon kot. Me te profesor? Urdhro. Unë s'kam kohë kër pyetje me të bë. Oh! Shumë mirë. Gati? 14 pyetje zgjat 4 minuta. Gati, fillojmë. 1, 2, 1, 2, 3, e. Stop! Stop! Eliona. Po, profesor. Sa zgjat provimi? 14 minuta. Sa pyetje ka? 4. Ja. E shikojnë e ka fiksuar me të parën, dhe. Ti, Andrea, lere, vari lesht, s'ka. Atere. 1, 2, loj, filloj! O, cubim një mojqë. Po, shiko pra këtu, ha. Jo, ashtu, jo! Stop! Qëka, Elbasani. Qytet Elbasani, shtete Ekuadori. Send Ekur. Që është kjo send Ekur? Ekur, ma Ekur e kurosje. Ullë debil. Nuk po luajm, s'po luajm qytet shtet se ka dyshë. Po stop se e kemi bërë vetë. Provimin pra, provimin tash vjen keq. Vazhdoni provimin heshtje. Edhe juve heshtje se. Po Juli, çikon ashtu. Po ç'a shikon, ma jepi çik fletën. Ej, a dëgjuat mua heshtje ju more? Po profesor, a po bëjam. Stop. Juli. A ti? Ç'a po bëje këtu? Qa ishte kjo këtu? Ma shpjego presori qa është kjo... Qa është kjo këtu? Ma shpjego par. Po verifikoja për... A shef gjeti ma qo ti qo. Qo ma qo qo veko. A shef gjeti. A shef gjeti. Qo vëdhëm një këshu fjali. Ullë, ullë atë. Po verifikoja profesor. Po kopjoni? Jo. Po kopjoni? Jo. Mjep qik. Unë kam suar me profesor. Mjep qik. O profesor, po s'kam baruar. Sa shte po kopjoni? Jo, profesor, po verifikoj atë sa gjëra që sa shumë. Ullum vëndë. Ta vazhdojmë aty ku e lam, profesor? Vazhdojmë aty ku e lam. Stop aty, Eliona! Por prese s'ka maruam! Po. Thash, Eliona! Më pëlqen, jeq me çerë, kështu vap. Mi, se po vinë më bishinave moderne. E hoqa unë atë, nuk shef njëri. Ja një zësë shëmbullor që nuk kopion. Keqen presori, ty keqen. A, so s'kopjoj presor. Ty nuk të keqen presori, farë. Mje presor. O, Juli, o, Juli. Hamur, hasë. A, po, të lehë. Kopion, qovë në kam. Me vjetër më afit. Ma fletë, dorëzoj fletë në provimi. Se unë presë... Dorëzoj fletë, u bëre ti me dy gysht kakë, që u bëre ti provosh me shkovit. Bëre që unë më profesor. Homo, ti se përvajnë tëndë. Po që dhe, për kumë që të do fërtorë. Po si, po bëgë shu. Po... Më thoni të vërtetën, po kopionit apo jo? Jo! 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 E verifikojmë. Tashi. Pjetja A. Ha, more, ha. Kur është palë pavarësia është pytja... Po, e prape pjetës, unë e kam bërë jeshtë, bërë djerë. Po, ti fa... E pa vea prajo, qartë... Kur është shlirua pavarësia? O, profesor, kur është palë, mo, kur është palë? A, kur është palë? Kur është palë pavarësia? 28 në ndorë, 1912, subi, ja. 28 në ndorë, 1912.
Të kopjuar. Po ajo është data më profesor. Të kopjuar më një soj. Po profesor është një. Me ke bën një soj me ke kopjuar më. Po s'dyshon data më burr. Po e ke bën një soj me ke kopjuar më. Ti ndryshoje, ndryshoje, futja kod vetëm mos dali si kopje. Po është 28 nëntori në 1912 më çupit. E di, po tash. Ja të dalin se nuk më kalon kollaj mua miu në mustaqe, në rregull? Po ti pse? Dalin te pyetja B. Pyetja B. Kush është kryeministri i Shqipërisë? Edi Rama thot Cubi, Edi Rama dhe ky. Po pra. Po ke kopjuar më? Po ai është mort të shiç. Po ke kopjuar, po ke kopjuar. Kam kopjuar. Po ke kopjuar, po ke kopjuar se e kopjat. Po si t'ja vija emrin, më shumë ka emrin, s'ka çka. Ja vija Sali Berisha t'ja vija, s'ka. O plak, po ai është mort çlidhje kam. Nuk e ta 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 ta. Kalojmë te pyetja number 3. Kur është zhvilluar konferenca e Mukjes? Nuk e di, thot Cubi. Okej, drejt. Asum ky. Si ky? Mirë, okej, tu që nge ndryshës, pas e kopjuar. Jo, si ka kopjuar, po që e kështë e mërë ashtun, ashtun. Tani, ju të dy jeni të skualifikuar domeni automatikisht 4, po s'do lëvizni nga vëndi, do rini deri në fund provimit aty. Dhe po ju streguat një nga... Po që pa i ka mërë, më profesor? A ty, maksistera. Nanë zhiu jetën. Për fajnë tëmë. Për fajnë tim, se për fajnë tim. Se ti, ti. E, kopjoj. Asirja si zhurm! Asirja si zhurm të kam pun! Ta më zhbusur energjia për në farm vilt luaj që. O, Cubi, s'kisha qa të bëja. E qa të bëje, Juli? Po s'kopjoje, Juli? Qa është këmë më abetë shumë? Qa është këmë më abetë shumë? Qa është këmë më... Rikri Pavleri në karike dhe riu në këmë, që vande? Po mundu bërë shesh provinë. Po profesor, mbja firrat zëtë, si s'u kanë bërë që, jemi të lirë, Rosnia! Ta tërgoj unë lirin po të erë aty tje, shef pas të. Po testa të këti. Na i nëzi u jetën, no, na i nëzi u jetën këj që mëndër. Po, na lujtë e mëndësh. Po, të lujtë e mëndësh. Ti e fajnë. Se vazhdojmë do të aty ku e lamë. Duhet të reagojmë ne. Do reagojmë. Po na thynë mes për ditë. Shh, shh, shh. Juli. Po na marrin virgjerinë. Unë jam bërë me trombozë, ka qëri. Të protestojmë, Ocu, jebja visjane, visjane. Në mamo, në mamo, qa bënë ti? Jebja ti. Mamo, Andrea, mo. Po qa kanë të ka iku? Ocu, bje, do të të shese po në bëndem. O, bjera, ma po, ma të shima. Jebja visjane. O, Gjulli! Bjerë ati! Në përvënde! Më jebë bekimin, Julian. Visjan, ky aksion të është besuar ty. Godite! Derdja në kokë pa dhimë! Syeja të një! Dakord! Ne të presim këtu! Këtu! Po, artë shnosh! Në përvënde! Filmoj qiko plak! Filmoj qiko plak! Filmoj plak! Filmoj qiko plak! O Visjan! O Visjan! Urdhëro! Ku po shkonon? Po kryj misionin! Qdo ati? O Visjan! Urdhëro! Ku po shkonon? Po kryj misionin! Dej! O Visjan! Urdhëro! Ku po shkonon? Sa të domër ma? Ku po shko? Po kryej misionin! O Visjan! Urdo! Po hec mërë kënej! Po, më filmo mërë plak! Ej! Komplet, e, komplet! Po! Po! Jepi! Edhe pak!
thash kjo? Salc, profesor. Po, atë thashin dua, të thashin dua me pesto. Për fere, mu një bënë e salc makarona, të? Më falë! Me salc thashin të bje makarona. Ke drejt, duni! Me salc thashin të bje pesto. Me salc thashin të bje pesto. Oh, zemër, me zore presa të gjojmë gjes që ta filloj ditën me Prince Cafe Turke. Ai ti që energji e që i mjep. S'ke parfumjeti se si zgjohen me Prince Quick. Një aromë fantastike. Mbush gjithë shtëpin? Po, po për të rriturit është ka? Për të rriturit? Për të rriturit është Prince Instant. Është fantastike. Disë si jam në punë? Gjeth, gjithë ditën. Dhe me tërë mund të martë në punë? Sigurisht. Oh, ako ma ti? Të vëndesëm për ti, edhe për ka. E qëfarë, mund t'i kërkosh më shumë princit? Princi, princi është princ. Po unë? Ah, ti,